Erdhi nga hapësira, ja çfarë është objekti që u gjet në bregdet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Objekti misterios i gjetur në një plazh të izoluar në Australi erdhi nga një mjet lëshues hapësinor indian. Sipas BBC, zbulimi i fragmentit masiv metalik, i bërë në mesin e korrikut 250 km në veri të Perthit, kishte krijuar teori të ndryshme rreth origjinës së tij. Endje i konfirmoi rrjetit britanik dje të hënën se fragmenti me ngjyrë të artë ishte pjesë e një pësllove, Polar Satellite Launch Vehicle, i projektuar nga Agjencia Hapësinore Indiane dhe e përdorur për lëshimin e satelitëve në hapësirë. Një zëdhënës i Organizatës Indiane të Kërkimeve Hapësinore, ISRO, shpjegoi se i takon Australisë të vendoste për fatin e objektit dhe nuk kishte asnjë koment të mëtejshëm. Disa vende po ecin përpara me një planifikim të posaçëm në mënyrë që mbeturinat hapësinore nga raketat e lëshuara në hapësirë të bien në oqean dhe larg zonave të populluara. Agjencia Australiane e Hapësirës, ASA, kishte thënë më herët se po punonte me Indin për të përcaktuar hapat e ardhshëm në përputhje me çdo detyrim sipas marrëveshjeve të OKB-s për hapësirën. Siç thekson BBC, në shumë raste vendet kërkojnë rikuperimin e mbeturinave hapësinore të vendosura jashtë kufive të tyre, pasi është i dobishëm në kontekstin e analizës së misionit hapësinor për katës. Megjithatë, në këtë rast, vlerësojnë ekspertët, India nuk ka asnjë përfitim shkencor nga rikuperimi i fragmentit dhe ai mund të mbetet në Australi. Më herët, kryeministri i vendit Roger Cook kishte sugjeruar që fragmenti të ruaj në një muze shtetëror, së bashku me rënojat e stacionit Skylab të NASA-s që ishin zbuluar në vitin 1979. Nga ana e tyre, banorët e zonës ku ndodhej pjesa e gjetur e pësllove shprehen dëshirën që ajo të mbetej aty ku është, në mënyrë që të jetë një atraksion turistik në të ardhmen.